Deputeti i Partisë Demokratike Belin Kolliçi ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ndërsa mijëra qytetarë vijojnë protestat kundër korrupsionit e arrogancës së qeverisë, po investon në punime leksoze në ambientin e kryeministrisë. Përmes një reagimi në Facebook, Kolliçi publikoi fotografi që sipas tij tregojnë punimet në hallin e godinës së kryeministrisë, duke pretenduar se ato kanë një kosto për qindra mijëra eurosh. Deputeti demokrat u shpreh se shkaku kryesor i protestave është korrupsioni, varfëria e sipas tij mënyra se si qeveria administron fondet publike. Ai pretendon se në vend të adresoj shqetësime qytetare, kryeministri po fokusohet tek investimet për luksin personal. Kolliçi rikujtoi gjithashtu investimin për kopshtin e kryeministrisë, për të cilën pretendohet se ka kushtuar mbi 4 milionë euro, ndërsa shtoi se sistemi shëndetësor përballet me mungesën e shtretërve e ilaçeve. Në përfundim të reagimit të tij, deputeti i Partisë Demokratike deklaroi se Edi Rama nuk meriton të qëndrojë më në detyrën e kryeministrit, duke akuzuar se është shkëputur nga problemet e qytetarëve.